Lotari kombëtare që do të konkretizohet me një stimul në vlerë të konsiderueshme për të gjitha ata qytetarë që tërheqin kuponin tatimor. Kjo është nisma që ka ndërmarrë Ministria e Financave për të reduktuar informalitetin dhe evazionin fiskal dhe mbi të gjitha për të nxitur qytetarët për përdorimin masiv të kuponit tatimor. Drejtoresha e tatimeve Vlorë Pran Vera Resuli thotë se tashmë fokusi nuk do të jetë më vetëm tek tatim paguesit, për të cilët nuk do të mungojnë masat ndëshkuese, por edhe tek konsumatorët, pasi duhet të jenë këta të fundit që duhet të kërkojnë vetë kuponin tatimor. Po çka është risi, është ne po kalojm nga kaut tjetër tashmë, jo vetëm fokusi jon tek tatim paguesi, ushtrimi i procedurave tatimore nëpërmjet qoftë edhe masave shtrënguese, por tashmë do të ketë një vëmendje dhe përqendrim edhe ndaj pjesës tjetër që qëndron pas banakut, që është konsumatori. Do të kërkohet nëpërmjet një nisme që nis nga Ministria e Financave përdorimi masiv i kuponit tatimor. Që do të thotë, ne do të kërkojmë jo vetëm tatim paguesit që të përdor kasën fiskale dhe të lëshojë kuponin tatimor, por do të kërkohet njëkohësisht edhe nga konsumatori që ta tërheqë atë dhe ta kërkojë si një detyrim, thuash, nga ana e të gjitha njësive tregtare. Sigurisht që kjo është një pjesë paksa ndoshta e vështirë dhe për të arsye janë menduar që të përdoren stimuj të tillë, siç mund të jetë të përdorë hedhja një lotarie kombëtare, themi, për një kupon tatimor fitues. Fituesi kësaj lotarie do të ketë si thuash një stimul për fitues që do të shërbejë si nxitje për gjithë konsumatorët e tjerë, në mënyrë të tillë që të bëhet si thuash një lloj edukimi për tërheqjen dhe kërkimin e kuponit tatimor, themi. Ka një specifik që ndoshta është momenti ta shpjegojmë për konsumatorin dhe auditorin e gjerë. Sigurisht që kërkohet apo nuk kërkohet kuponi tatimor, bara e TVSH-s në këtë rast paguhet pikërisht nga konsumatori. Dhe nëse kërkohet kuponi tatimor, do të thotë që biznesi ose njësia tregtare do të deklaroj, do të paguaj këtë TVSH dhe kjo TVSH e paguar do t'i kthehet pasaj qytetarit ose konsumatorit në formën e shpenzimeve të tjera publike. Kështu që është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që barën e TVSH-s gjithsesi e paguan konsumatori. Për këtë arsye ne do të përpiqemi që të edukojmë përdorimin e ose si thua kërkimin e kuponit tatimor nga ana e blerësve. Atëherë së shpejti këto janë informacione që do të bëhen shumë publike dhe do të njihet i gjithë konsumatori, por mund të jetë një vlerë monetare, mund të jetë një stimul në formën e një pensioni gjatë gjithë jetës, mund të jetë në vlerë në një sasi të caktuar lekësh ose shuma mujore, cilat mbeten akoma për të njohur me publikun. Stimuli që do të ndikoj si nxitje për marrjen e kuponit tatimor nuk është përcaktuar ende, por mendohet të jetë në vlorë monetare, në formën e një pensioni gjatë gjithë jetës ose në formë pagash mujore. Që të jenë fitues të një prej këtyre stimujve, qytetarët Vronjat duhet që për çdo blerje të kërkojnë dhe të tërheqin kuponin tatimor, pasi ai kupon në fund mund t'i bëj fitues.